Do të lidhem edhe një herë me Kosovë Gjocin për të kuptuar diçka më shumë se çfarë po ndodh gjatë këtyre orëve. Protesta ka përfunduar fatmirësisht pa incidente. Çfarë do të ndodhë më pas? Kosovë, të përshëndes. Në pamjet të parë duket gjithçka e qetë. Talisht jam këtu në fillim të urës. Ekipa që janë sill për ta mirë, kemi një problem. Do të presim vetëm disa momente sa të bëhet e mundur lidhja e drejtë për drejtë me Kosovë Gjocin, i cili ka raportuar në fakt edhe më parë nga ura e Ibrit, më njëherë pas protestës së zhvilluar ditën e sotme nga ana e serbëve të Kosovës. Sipas autoriteteve lokale, protesta është zhvilluar me pankarta mbi kërkesat e këtij komuniteti për sa i përket cënimit të drejtave të tyre. Kemi parë në fakt flamurit të Serbisë dhe gjithashtu një protest paqësore ditën e sotme. Sipas asaj që është raportuar, situata në urën e Ibrit paraqitet e qetë. Protestuesi ditën e sotme kanë lënë të hapur mundësinë se protestat do të vijojnë edhe në ditët në vijim. Proteste cila nisi me sa duket mbas bërjes publike të vendimit të qeverisë së Kosovës, konkretisht kryeministrit Kurti, për hapjen e urës Ibrit. Kanë qenë specialistë të cilët kanë kryer kontrole në urën e Ibrit për ta kolauduar atë, për të vënë re nëse është vërtet funksionale për të mundësuar kalimin e automjeteve, duke qenë se për komsorët kjo urë pra është e hapur prej vitesh. Nuk e di nëse kam edhe një herë Kosovë Gjocin. Kosovë, po, Ilir, edhe njëherë përshëndetje, kërkoj falje sepse është vapë e madhe. Mos e kuptueshme. Si telefoni po e ka pak problem. Pra siç e thash edhe më herët, jam këtu në fillim të urës së Ibrit, këtu në pjesën jugore të Mitrovicës, pra jam ende, po them, në pjesën jugore të Mitrovicës dhe si mund ta shihni pak shumë ndoshta edhe për ta sjell për pak shumë një farloj historiku i shkurt pse gjithë kjo çfarë po sot na me protest, po dhe kundërshtimet që vijnë janë mu për shkak të kësaj ure, kësaj ndërtese, po them, që po e shifni momentalisht. Normalisht kjo urë që nga 99-ta, pra që nga përfundimi luftës, ka qene pa përdorshme për qytetarët nga dhe dyja anët, për shumë kobilet, fatkecisht, mund themi lirisht, ka qene dhe arin e përplasjeve të shpeshta një kohë dhe viteve dhe pas luftë, edhe në dërmjet vetë dy komuniteteve, por jo rallë edhe në dërmjet qytetarë sërb kryesisht me KFOR-in apo dhe me policinë e Kosovës. Gjithçka është diskutuar e kësaj ure për vitet e tëra deri në vitin 2016, kur edhe është arrit e marveshje në dërmjet Kosovës dhe Serbis për qështin e ures, dhe me pas ka qenë Bashkimi Europian që ka bërë një 1.5 milion revitalizimin e kësaj ure, sepse ta kemi parasysh të para vitit 2016 kjo është dukur komplet ndryshe. Dhe atë sa i marveshë është para pa realisht edhe hapja së 2018. Itës nëse mund të themi kështu të punimeve, tek në 2018 ka përfunduar gjithë shka, por pavarësisht ideje që është para pa që të hapja edhe në 2016 edhe në 2017, kjo urë asë njerë nuk është hapër, pavërësisht se ka qenë një marveshe, pavërësisht se ka pas një investim evropian, pavërësisht se ka pas një garantë nga Bashkimi Evropian, që kjo gjithë ndodhë, kjo nuk ka ndodhë, normalisht e gjithë kjo ka adhë paka shumë edhe si rezultati lirë i problemeve, tensioneve që ka pas vazhdimisht në veriju në Kosovës, që kanë në një farë forme, pastaj kanë bërë që edhe hapja urës tjetë pëthuaj se e pa mundur. Ndërkohë që në mesin e korrikut që lam pas, pra muaj korrik, ishte qeveria e Kosovës ajo që paralajmëroj që do të fillojnë procedurat për të bërë hapja urës, sepse si pas tyre nuk ka asnjë arsye që kjo gjë mos të ndodhë, dhe duke pas parasysh që si pas qeverisë e Kosovës, kryeministit Kurti, hapja kësaj ure realisht do të sillte më shumë integrim ndërmjet dy komuniteteve, dhe me pas gjatë këti muaj veç filluan pra që të ndodhin edhe veprimet caktuara, ku para po edhe ekspertiza e ekspertve, pra sa i përket që ndryshmërisë dhe gjendjes e urës. Me gjithat, kemi pas kundërshtime shumë të forta, duke fillu fillimisht nga bashkësia ndërkombëtare, pra SBA-ja, shtetet e Kuintit, Bashkimi Evropian, por edhe KFOR-i,
cilët, siç mund ta shihni tash edhe në pamje, janë këtu gjithmonë Ilir, kanë qenë kryesisht karabinierët italianë që kanë ruajtur urën e Ibrit që nga pas lufta, po them, gjithmonë i kemi pas këtu, dhe kanë qenë një varloj garance, po them, që mos të ketë ndoshta shpesh herë edhe probleme mes qytetarve. Kosovë që pavarësisht kundërshtimeve, ta themi edhe këtë Ilir, pavarësisht kundërshtimeve, qeveria e Kosovës duket se është do të thonë qëndron në idenë që ura duhet hapur, dhe këtë na e konfirmoi para pak minutave vetë zoti Sfesa, i cili ishte bashkë me ekipin e punëtorëve që po merren me ekspertizën, pra me analizimin e gjendjes së urës, i cili tha se ka ardhur thjesht vizitë zakonshme, po e shohin urën dhe janë në atë drejtim dhe do ta hapin sapo që marrin dritën e gjelbërt se kjo urë është funksionale dhe mund të përdoret. Pra pavarësisht kundërshtimeve, Ilir, pavarësisht problemeve nga ana e ndërkombëtarëve për shikto dhe këforin, duket se qeveria e Kosovës është e bindur që të ecë tutje me idenë e hapjes e urës së Ibrit. Duke blas pasysh që si pas tyre kjo do të sillte të mira për dyjonte qytetarëve, por që në anën tjetër them drejtën në bazë asaj çfarë ne pam sot në mëngjes, qytetarët serb nuk e kanë këtë mendim, ose të paktën ata që ishin pjesë e protestës së mëngjesit, pra, sipas tyre kjo gjë nuk duhet ndodh, dhe sipas tyre nëse diçka e tillë ndodh, atëherë gjithë përgjithësia për çfarë do të mund ndodh do të bie tek ndërkombëtarë, tek Quinti, tek Fori, dhe normalisht ata patën edhe ankesat e tjera, e lirë siç edhe diskutuam më herët, pra edhe sa i përket gjendjes së tyre, po them ekonomike, sociale, dhe për çka normalisht e fajsojnë qeverinë e Kosovës dhe zotin Kurti. Po, Kosovë, përpara se të ndjekim prononcimin e zotit Zveçla, doja të të bëja edhe një pyetje, të lutem shkurtimisht. A ka pasur shtim të trupave patrulluese, qytetarët e asaj zone tashmë janë mësuar që të ketë gjithmonë një patrull. Mbas protestës kemi rritje të trupave për të garantuar sigurinë? Realisht kemi një shtim të vogël, do të thoja, zakonisht në përgjithësi, po them, me vite tëra kryesisht kanë qenë këto dy makina apo maksimumi tri makina të karabinierëve italian që kanë qëndruar këtu i lirë. Është tek fillimi i urës, tek pjesa veriore. Ndërkohë që sot kemi edhe prani të vetë karabinierëve, po dhe të policisë e Kosovës, edhe tek pjesa, po them, fillimi i urës, tek pjesa jugore. Kjo normalisht ka ardhur në kak besojunë të atyre deklarimeve që erdhën kryesisht nga zyrtarët serb për fikto edhe presidenti Vučić, se mund të ketë grumbullim të shqiptarëve për të reaguar në rast se ndodh diçka apo për, po them, një varloj kundër proteste, por që realisht të drejtën në pjesën jugore qytetarët janë shumë të qeta, si janë marrë me këtë çështje, janë munduar që të flasë me disa, pa dha mundësinë që të komunikojnë me nënkryetarin e Mitrovicës së Jugut, i cili normalisht në mënyrë shumë korrekte e pa të arsyeshme, po them, deri go hapjen e urës, se sipas tij do të ishte në të mirë të edhe dy palve, në këtë rast të dy palve edhe qytetarëve serbë dhe të tyre shqiptar, por në asnjë moment realisht nuk është se patën ndonjë tendencë për të krijuar çfarë do lloj tensioni, apo them drejtën në shumicën e raste nga qytetarët pati absolutisht nuk pati fare interesim as se të merren me këtë çështje. Pra, në varë forme më shumë besoj që ky reagim ndoshta ka ardhur si paralajmërim i këtyre deklaratave nga zyrtarët serbë që në varë forme thanë se mund të ketë eventualisht grumbullim të shqiptarëve në anjë gore dhe pastaj kjo mund të shkakton të edhe ndë një tension me qytetarëve cilët për protestani në anë veriore. Po, Kosovë, si që the pak më parë, i pranishëm, ditën e sot me ka qenë edhe ministri Zveçla, i cili ka dhënë edhe një prononcim të shkurtër kundrejt interesit gazetarëve përsa i përket protestës, zhvillimeve të orëve të fundit edhe se çfarë pritet që të ndodhë.